çështja shkon deri më sot. Po e thash unë pra. Po jo, nuk është. Në momentin që çështja shkon në gjykatën kushtetuese, pyetja e madhe është kur kalbet dega, kush e ka fajin? E ka fajin rënja, e ka fajin pema, e kanë fajin gjethet, e ka fajin ajri, e ka fajin uji, e ka fajin temperaturat. Asha. Sa shanse ka që Rama ta fitojë çështjen në gjykatë kushtetuese? Okej, pyetja. A mund të bëj një sqarim fillimisht? Dhe përgjigja është, jo, një minutë, se unë e bëra pyetjen dhe hap dhe përgjigjen. Po të lutem, sepse përgjigja është shansi që Rama ta fitojë çështjen në gjykatën kushtetuese nga ana teorike, ligjore, juridike, zero. Tani që të sqarojmë dhe pjesën pse nuk në Europë dhe kudo në botë nuk kemi pezullim të ministrit, se nuk është thënë asnjëherë, ta kuptoj dhe publiku me që nuk është. Ministri ikën vetë njërë. Jo, nuk është ky problemi. Problemi që lidhet me kodin e procedurës penale. Ministri a kryen funksione administrative apo jo, sepse masa e sigurimit jepe për funksione administrative. Dhe ky është debati juridik që mund ta bëj unë me zotërin. Pjesa tjetër nuk bë. Unë e di që ka jurista shumë të mirë, por nuk besoj se Jo, po është dhe pjesa politike këtu. Pjesa ndarjes pushteteve. Çfarë detyre ka ministri, se duhet ti ta pezullosh për detyrën administrative. Nëse ministri kryen detyra administrative, ku e di unë bën shkresa, vendos vula ose po për atë po ankohet ai. Po jo, pra jo, ministri. Ai po thotë që unë nuk i kryej dot të funksione. Ose se ka thënë. I bëj një pyetje avokatit. Nëse ministri nuk është deputet. Po, qa ndodh? Jo, po flasim. Qa do kështë ndodh? Vetëm këtë ma thuaj. Sepse duhet të ndajmë imunitetin e deputetit, pra e personit të zgjedhur, dhe imunitetin... Ka imunitet një ministër pa qenë deputet? Ka apo s'ka, mos thjesht ligjërisht. Po të pyes ligjërisht. Po për arrestin, kontrolin e banesës dhe kontrolin fizik më tash. Po, atëherë, pra ne më do të thonë, për mendimin tim... Nuk ka imunitet për të tjerat. Po pra ne po të them, pra, ministri nuk gëzon imunitet, se nuk është i zgjedhur me votë. Ministri është i përzgjedhur nga një kryeministër. Do ta thjeshtësoj fare. Duhet ta ndajmë këtë punë, se kjo është për t'u ndarë. Po folëm juridikisht këtu askush do na marrë vesh ç'a tha. Jo, është shumë e thjeshtë. Pse nuk ka kazuse në Europë të pezullimit të një ministri, sepse Europa nuk e konsideron ministrin funksion administrativ dhe pezullohet vetëm funksioni detyra administrative. Unë e di që ka talentën juridik, po nuk më ka rënë ta dëgjoj këtë. Çështja qëndron në faktin që çfarë bën një ministër në aspektin praktik. Ministri mund të jetë politik. Po gjithë ditën e ditës vullnet administrativ. Gjithë ditën e ditës firmos shkresa. Profesor, a është ministri person fizik apo është person juridik publik? Zakonet e tjerëve se ç'a bëjnë kam gati. Ju mund thoni ç'a doni, po përpara ju dyve jam unë që e kam mbaruar fakultetin juridik. Po pa diskutim. Dhe e kam ushtruar edhe si profesion. Jo, nuk po i hyj. Kështu që po flasim si ndërmjet foli fare për atë Enrico, lutem. Ai po tha tjetër gjë, ai tha unë nuk i njoh zakonet e tjerëve. Çështja qëndron këtu. Që kemi rastin e ministrit e ekonomisë në Francë, kemi rastin e ministrit në Itali, kemi rastin e një pushtetari shumë të lartë në Gjermani, të cilat janë marrë edhe si referencë nga dy palët, edhe nga daljet në publik të drejtuesit Partisë Demokratike dhe nga krau tjetër. Edhe theksoj edhe një herë, rasti i Shqipërisë është rast shumë i veçantë, sepse në Evropë nuk ka asnjë institucion special që ka të drejtën të ushtrojë funksione të gjyqësorit përveç se gjyqësorit që ekziston në të vërtetë. Dhe kjo është... Pa ti thua që kjo është një ekstra, funksion ekstra. Po, atëherë, përse është gjykata speciale... Ja të marrim një, se ju thatë që s'duam të diskutojmë kushtetuesen. Po ne kemi rastin që për Berishën, u vendos, pra kushtetusja ka mbajtë qëndrim, dhe ka thënë që jo, vlla, s'është prek. S'është e njëjta masë ndryshon. Jo, logjika është e njëjtë. Ata kërkuan një masë, ta kaluar në parlament. Në parim çdo çështje juridike është e veçantë. Nuk bën analogji të tilla. Nëse kushtetusja përgjigjet dhe thotë që nuk është kompetencë ime, ç'a do të ndodhi? Jo, nuk ka për të bërë këtë gjykata kushtetuese. Ç'a do të bëjë? Do bëj jurisprudencë gjykata kushtetuese. Çfarë do të bëjë? Gjykata kushtetuese. Faqe e parë e librit, faqe e dytë. Është shumë e rëndësishme sepse kjo është një kërkesë e rrallë që mund të ndodhi në të paktën në sistemin juridik. Pra, çështja që ka ngritur kryeministri është një çështje sa juridike edhe politike gjithashtu. Pra, bën konsiderat
faktin që prokuroria ndërhyn në punën e pushtetit ekzekutiv, pezullon një ministër dhe zëvendës kryeministrin dhe këtë çështje e bën kazus në gjykatën kushtetuese. Pra, nuk zgjedh atë rrugën e zakonshme të hajde të bim tash prokurorisë posaçme dhe gjykatës që shikose këta po marrin gjym të madhe dhe po godasin qeverin, por zgjedh rrugën juridike duke i drejtuar gjykatës kushtetuese dhe ngre kazusin në nivel juridik. Dhe kërkon nga gjykata kushtetuese interpretimin e nenit 103 të kushtetutës, kërkon edhe pezullimin e shfuqizimin si të papajtueshëm me kushtetutën të vendimit gjykatës posaçme. Këtu është e gjithë dilema që ngrihet në gjykatën kushtetuese, pra, kjo pikë së bashku dhe me pezullimin e efekteve të këtij vendimi. Pra, këtu është... Do jetë vetëm ai nen, do jetë dhe 131C-ja, që është konflikti, sepse baza... Më falë. Dakor, s'ka problem. E nise, e mbaruat, që s'është problem. Ju e keni fjalën për 131 paragrafin 3. Jo, paragrafit C, pika C. Dërma C. Pra, e gjithë çështja që ngrihet është që kjo rrugë që zgjodhi kryeministri, pra është një rrugë e cila nuk të çon dot. Domethënë që si pyetje, po ushtron presion kryeministri tani? Po nuk po ushtron presion, mëse kërkon që ta zgjidhë juridikisht çështjen. Por fakti që po e zgjidh, po ai ka dalë 300 herë që ka fol. Po mirë, më patjetër tash, shiko, kryeministri nuk mund të flasë siç flasin ne të dy. Kështu që ai ka një rrugë tjetër për të dhënë një komunikim. Kështu që rruga kryesore që ka zgjedhur është ajo dhe me këto komunikimet e tjera, pra të vogla ose podcastet le të themi që bën daljet në mediat sociale të tjera. Një saktësim. Profesor, e mirë të tash, se shiko, është debat do bëhemi kakofoni domethënë. Kështu që rruga që zgjedh ai, po eksakt, domethënë për ta kemi një lloj gjyqnjeri. Këtë lloj rruge ka kërkuar që të zgjidhë kryeministri. Kushtetuta thot konflikti 131C-ja thot konflikti midis pushteteve dhe ndërpret këtu fjalin. Çfarë ndodh? Kemi një ligj tjetër që është ligji për funksionimin e gjykatës kushtetuese, neni 54 dhe ky është më i rëndësishmi në kuptim të bazës ligjore. Neni 54 i ligjit për funksionimin e gjykatës kushtetuese ka dhe një pjesë tjetër që thot konflikti midis pushteteve me bazë ligjin ose akte nënligjore, veprimet ose mos veprimet. Dhe diskutimi do shkojë te kjo pjesë tok fjalçi, te pjesa e fundit. Tani, që të bëjmë një debat juridik që do ishte shumë i bukur, vendimet e gjykatës, a janë veprime ose mos veprime? Jo, po nuk janë. Nuk marr përsipër që po s'ka konflikt, prandaj. Po jo, nuk marr përsipër që të them se çfarë do vendosi gjykata. Jo, më është çështja është e tillë, nuk është shpikpamja jote, unë kam edhe ato opinionet e mia, domethënë biles gjykata do ishte mirë që ta bënte një interpretim të tillë. Por duhet mbaj ato rezervat e veta për të ruajtur shkallën e gjyqësorit. Kam një ngacmim, kompetenca nuk është. Po kam unë them se kam ngacmim për Stojko. Do të sqarohet, kjo është çështja që do të sqarohet. Kur e pezullon zëvendës kryeministrin dhe ngelet azëm Kanadaja pa u lidhur me avion. Apo pengohet puna e qeverisë realisht? Zero. Si ai doli dhe tha po ta shpjegoj të gjithë flas dhe un pak institucionalisht si këto, edhe pse jam jashtë fushës. Jo ti je deputet. Okej. Ministria nuk është person fizik, është person juridik publik. Dhe ministria nuk varet nga një person i vetëm, qoftë ky dhe ministri. Firma e ministrit nuk varet fare nga firma e ministrit. Si varet? Sepse firmat nëse nuk e delegon, varet. E kom gabim apo jo? Jo, varet. Firmat shkojnë me delegim. Po nëse e delegon. Shkojnë me dorëheqje. Delegoj duhet të ketë drejt firme. Shkojnë me zëvendësim. Këshillin e ministrave. Atëherë, ka zëvendës ministër, ka sekretar të përgjithshëm, e ke shumë gabim. Jo, është titullar. Sekretari i përgjithshëm është titullar njësoj si ministri. Sekretari i përgjithshëm s'ka të drejtë firme përveç procedurave. Jo. Sekretari i përgjithshëm ka firmë. Unë po ta them. Unë po ta them. Ministria nuk është një person i vetëm. Nëse ministria konsiderohet një person i vetëm, qeveria ka rënë. Jo, ministria nuk është një person, se është sekretari dhe gjithë struktura. Por personi politik është titular. Ka hierarki, ka burokrati. Po, firmos. Edhe për kryeministrin, ka firmos zëvendës kryeministria, ka 2 vjet që i firmos. Për të paguar në një... Ndoshta edhe më shumë, 18 vjet. Po, fatosnano qeverisi me zëvendës ministra. Me delegim, kur delegohet firma. Delegon firmën. Po delegohet pra firma. Po s'ka akt në këtë rast. Atë kujto, mban mend apo jo, ministrin e jashtëm që su bë kur ministër. Kush ishte ministër në atë kohë? Ka qenë Ajdaraga zëvendës. Jo, ministri i jashtëm kosovari. Ai, kush ishte ministri reali asaj kohe?
Kush ishte, e din? A ishte, po? Jo, ishte kryeministri. A ishte thjesht një kugull aty në zyrën e ministrit të... Po, kishte delegim firmë. Po, të shëndësi ka më merte... Jo, nuk firmoste e fare. Firmoste vetëm kryeministri Rama.